Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin Tet a Tet. Kam kënaqësinë t'ju bëj me dije që përballë meje është zonja Voltana Ademi, deputete e Partisë Demokratike Qarku Shkodër apo jo, qytetare Shkodrane. Po. Faleminderit që jeni me mua. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Atëherë zonja Ademi, sigurisht do flasim për aktualitetin politik të ditës. Po, vërtet ishte i fundjavës së fundit ku vendi po vazhdon të jetë aktualitet politik. Në këndvështrimin tuaj, si funksionoi? Ky është për të komplimentuar si kuvend në tërsinë e tij apo ka nevojë edhe për refleksione të tjera brenda partisë, po pse jo? Është pasuri kombëtare dhe opozita, Partia Demokratike, edhe jashtë saj. Kuvendi i Partisë Demokratike erdhi si rrëdhoi, mund ta quaj, si rrëdhoi një proces të nisur nga Partia Demokratike mas zgjedhjeve të vështira të 23 qershorit. Të humbura të 23 qershorit. Unë i quaj edhe të vështira, për sa kohë që refleksioni i më pashëm dhe analiza më pashme solën problematika që të 23 qershorit të humbjes që nuk lidheshin që lidheshin pa diskutim me gabimet në qofse mund t'i quaj kështu apo vërejtjet apo probleme që me ekzekutivin e pushtetit të Partisë Demokratike apo me mos funksionimin shpeshherë të strukturave drejtuese të Partisë Demokratike në qarqe apo në qendër nuk ka rëndësi, por lidhet edhe me shkaqe të tjera që në fakt u evidentuan në të gjithë analizën e bërë nga Partia Demokratike, sidomos në seksione në grup seksione që lidhen me çështje të tjera, sikur të blerja votave me radhë. Në seksione ne nuk e di. Okej, në struktura bazë, mund ta quaj kështu. Në strukturën bazë. Jo, nuk i dim analizat e brendshme. Në struktura bazë. Opinioni, jo, kur them unë nuk i di. Është për ta ditur të gjithë qytetarët. Në struktura bazë. Jan bën pikat mbi zonja Ademi për përgjegjësitë të Partisë Demokratike. Vjen kuvendi vjen si rrëdhoi e një procesi, faktikisht që ka pasur mundësin të ndjek gjithë struktura Partisë Demokratike, antarët e Partisë Demokratike dhe besoj që ka qenë një ushtrim ka qenë një ushtrim i mirë për të pasur mundësin për një refleksion personal dhe të grupit, edhe institucional, edhe të grupit, në të gjitha nivellet e strukturës Partisë Demokratike, nga baza në qendër, mbi problematikat e mbi problemet që ka pasur qoftë struktura Partisë Demokratike apo ekzekutimi i pushtetit nga Partia Demokratike. Dhe mendoj që kuvendi ishte një përmbyllje e këtij procesi, që në fakt evidentoi ato problematika dhe të cilat u bën të njohura nga kryetari Basha, dhe por unë mendoj që kjo refleksion duhet vazhdoj dhe duhet jetë një farë mënyrë një gjithmonë duhet kemi kokën mbrapa për të kuptuar atë çfarë ne bëm gabim, sepse është piknisja më e mirë për të përmirësuar dhe për të punuar ndershëm dhe në mënyrë transparente. Ju zonja Ademi në raport me ndjesën që kërkoi Basha, unë personalisht si gazetar kam të drejtën ta lexoj në mënyrë provokative. Po. Do thot, kërkoj ndjesë dhe me sa unë e kuptova, për të gjithë ata që i kishte lënë pas dore, pra pushteti, në përmjet makinave me xhama të zi, në përmjet zyrave dhe telefonatave, i kishte lënë pas dore, pra mbështesit elektoratin që e mbështet, nuk e pas si kryetar, si kandidat për kryeministër. Kur i referohet një ndjesë, nuk i referohet vetëm mbështetësve të tij. Kryetari Basha, Basha që është zyrtarisht kandidat për kryeministër? Ne po flasim për kryetarin e Partisë Demokratike dhe në kuvendin e partisë. Partia më e madhe opozitare dhe në kuvendin e Partisë Demokratike. Dhe për sa kohë që ajo ishte një analizë për atë çfarë ka ndodhur dhe për humbjen e 23 qershorit, është një refleksion dhe një ndjesë për atë çfarë ka ndodhur. Unë mendoj që ishte një asemblim i të gjithë asaj çfarë është thënë nga të gjithë antarët e Partisë Demokratike në diskutimet e tyre gjatë procesit të analizës. Problemet që u evidentuan dhe u thanë me zë të asembluara, kuptohet, nga kryetari, janë evidentuar në takimet e bëra nga demokratët. Janë thënë me zë të lartë dhe ka qenë një proces që mendoj ka ndihmuar në një refleksion, thash edhe një herë. Jo, Partia Demokratike është fjalë, Partia Demokratike. Partia Demokratike janë njerëzit, janë antarët e Partisë Demokratike. Dhe në këtë aspekt mendoj që të gjithë kanë peshën e tyre në këtë humbje. Po kryetari peshën këtë themelore. Kryetari i Partisë Demokratike në emër të Partisë Demokratike, jo vetëm për demokratët, besoj, por për të gjithë qytetarët. Për sa kohë që Partia Demokratike ishte partia që po qeveriste dhe qeveriste Shqipërinë. Dhe në këtë kontekst për të gjithë qytetarët, ai ishte një mesazh vetëm që drejtoi jo vetëm demokratëve, por ishte për të gjithë qytetarët që aspiruan
deshën më shumë nga Partia Demokratike, pretenduan më shumë nga Partia Demokratike. Po, je Partia Demokratike më shumë, që, kam lexuar një sër analizash ne kishim nevojë për ta bërë të refleksion dhe për të pasur një piknisje tjetër. Ju mendoni sepse që Partia Demokratike tashmë do të ketë edhe në pikpamjen e strategjisë fytyrën e kryetarit ri, apo unë për shumë vere pasere që edhe artikulimi Zotit Basha është ngjashëm me Zotit Berisha. Partia Demokratike... Ana agresive, interpretimi politik. Në vëritjet e juaja janë ndoshta janë këndvështrim personal, por edhe i shkruar nga shumë edhe nga drejtuesit e ish drejtues Partisë Demokratike, kontribues Partisë Demokratike në faqet e shtypit. Nuk janë në këndvështrimin personal të gjithësisë dhe në pozicionime të ndryshme përkundrejt problematikave të ndryshme dhe hajde të gjykojmë për secilin rast, mbesë nuk është vani. Unë mendoj që Partia Demokratike janë anëtarët e Partisë Demokratike. Është jemi ne demokratët dhe jo vetëm demokratët. Ajo e kam thënë edhe në një ditë në Shkodër. Në Shkodër unë nuk Partia Demokratike është më shumë se anëtarët e Partisë Demokratike, janë populli demokrat i Shkodrës. Po në raport me historinë keni marrë më pak vota. Unë po them një, kjo që po them thelbësore po kjo lidhet me atë se ka ndodhur kjo lidhet me shkaqe që në fakt u bën me dije, qoftë shpeshherë për keq përdorimi i pushtetit, shpeshherë arroganca, shpesh largimi nga baza, korrupsioni në disa raste ka qenë mos honepsia, në që fësa mund të them të tjilë, mos respektimi hierarkisë. Kryetari nuk foli ka qasa ju të pak në fjallë në ti. Jo, janë thënë... Nuk përmondi termin korupcion, për shumë. Korupcioni ka qenë një ndër problemet, nuk mund të krasohet me shifra që janë sot, sot janë më rëvendëse. Sot problematika është shumë e rëndë, edhe shumë e rëndë, por kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi pasur raste të... Nuk janë për korrupsion, janë për figura me problema, kretari me probleme me ligjin, po. Korrupsion nuk kemi ligjuar. Kryetari përmendi mitmarrjen dhe korrupsionin, por e ka përmendur... Në mënyrë abstrakte, nuk kemi fakte për mitmarrje, kemi në akuzë korrekte për mitmarrje. Ka pasur raste të denoncimeve, tani nuk do të hymë në secilin rast, por ka pasur dhe shpeshherë domethënë se ka duhen denoncuar dhe sigurisht normalisht që ka pasur denoncime. Megjithatë, me këtë do të them që për sa kohë që ky është evidentuar si fakt, mendoj që problemi i korrupsionit është zonë të ngelet problematike madhe dhe mendoj që nëse ne nuk e themi, nuk do të arrijmë të luftojmë dot. Dhe për sa kohë që kjo thuhet, është vazhdon të jetë një prioritet për Shqipërinë. Vazhdon të jetë një prioritet për funksionimin e shtetit ligjor. Korrupsioni tani është në shifra më rëmendëse dhe po rritet çdo ditë. Është problematik në rritje. Nuk është perceptim ky sepse pak në raportet ndërkombëtare nuk e shikoj. Do t'ju jap një shifër për sa kohë që keni drejtën të keni perceptimin dhe si po ti bërë se mund t'ju jap edhe fakte. Po, mund t'ju jap edhe po i referohem qarkut Shkodër, është qarku ku unë banoj dhe e njoh mirë, njoh njerëzit atje, njoh ato çfarë flasin ata dhe denoncojnë çdo ditë, edhe në media televizive lokale në Shkodër. Bëhet fjalë për korrupsion është edhe blerja votës është korrupsion. Është korrupsion edhe fuqishëm. Në Shkodër 23 qershori, një ndër arsyet e listuara në Shkodër jo vetëm nga demokratët, por nga gjithë populli, dhe shpesh edhe fakte të dala më vonë, mas 23 qershorit kanë bërë me dije që ka pasur blerje të votës masive. E them këtë në puk, ne patëm vërtetimin në kortë dhe nuk pati asë një reflektim në nga majoranca e sotme. Besoj këtë e kemi e njohin gjithë, dhe më thënë. Kjo është një pjesë rëndësishme e korrupcionit. Mitmarrja, pa diskutim që në qoftë për të gjitha vendet e punës paguhen politikan, apo paguhen edhe strukturat drejtuese të partisë në pushtet, më thoni ju në qofse nuk është ky korrupsion. Më thoni ju në qofse për të marrë një certifikat në zyrën e regjistrimit pasurim në Shkodër, duhet një certifikat, një kartel për vërtetimin e gjendjes pronësie, si të paguani 250 euro, dhe më thoni ju... 200 euro të marrë një kartel që të takon? Ju më të vërtetoni, dhe të shkoni të vërtetoni, dhe ka njerës që e denoncojnë të fakt. Do më thënë, kjo është mitmarri dhe është mitmarri në mënyrë shpesher të haptazi, njerëzit e thonë me zë, kanë guzimin, por jo të gjithë kanë guzimin. Ta thonë, për sa ko, që presjoni...
presion, përsa kohë që presioni pushtetit përëndohet çdo ditë dhe normalisht një shtet ku nuk respektohen të drejtat dhe presioni pushtetit është i madh, pa diskutim që edhe guximi shpeshherë është i munguar apo është me zë të lehtë. Jo, sigurisht kur votojnë nuk i shef njëri, edhe gjykojnë do të jetë me votë dhe mund t'ja... Po qytetarët nuk harrojnë asnjëherë dhe mendoj që kjo do të jetë... Besoj që kanë memorinë e dur. Në raport me zhvillimet e Partisë Demokratike, zonja Ademi, fakti që ju vazhdoni të jeni jashtë institucione, unë jam leksues profesional i jetës politike pluraliste në Shqipëri, komisione jashtë parlamentit nuk isha parë. Në rastin tuaj Partia Demokratike, pjesën e saj të komisioneve i organizoi jashtë institucionit. Kam dëgjuar që ka debate brenda PD-s për të kthyer, për të mos u kthyer me ardhin e vizitës së fundit të për herë të fundit komisioneri Fyle vjen në Shqipëri si komisar i Bashkimit Evropian, u fol për rikthim të institucioneve, kryeministri tha, nëse ju keni shqetësime për anën, po themi biografinë legale. Unë nuk besoj se kryeministri e mori vesh pardje nga komisioneri Fyle. Këto nuk mund ta Jo, në thel, tha një gjë sipas imagjinoj. Tha një gjë sipas mua cilësore, sepse ju akuzoni për persona në parlament që kanë penalitete pas shpine. Në fakt ligji deri tani nuk i kufizon. Çdo kush që është i votuar mund të shkojë në parlament. Ai tha, opozita në rast se ka një shqetësim caktuar, të vi, ta konvertojmë në vullnet ligjor dhe njerëzit që kanë problematikat mos janë në parlament. Besoj politikë që me fjalën e tij komisioneri Fyle ju drejtuat të gjithë politikës shqiptare. Dhe kjo është e rëndësishme për të kuptuar. Partia Demokratike ka kërkuar dhe kërkon gjithmonë që të jetë që të bëjë të mundur dhe të jetë në mënyrë konstruktive në parlamentin shqiptar për dhënë kontributin e saj, për përfaqësimin e saj të denjë në parlament. Dhe këtë e kemi bërë dhe kemi dëshmuar prej më si një viti. E kemi dëshmuar përmes një angazhimi të rëndësishëm, jo vetëm politik, jo vetëm institucional, por edhe teknik, me kontributin në ligjvënien dhe me duke shkuar edhe në aspekte teknike dhe në alternativa të përmirësimeve të ligjve të ndryshme të sjellën në parlament nga qeveria. Besoj për këtë kemi dëshmuar në mënyrë konsekuente të vazhdueshme. Do propozoni një ligj i cili kemi vazhduar ta bëjmë filtrat atyre të cilët kanë probleme me ligjin. Kemi vazhduar, ne do të vazhdojmë ta bëjmë të gjitha hapat e nevojshëm për të kërkuar. Propozim ligjor, jo akuza nga konferenca. Do të më lini të mbaroj që të shkoj në logjikën e gjës. Kemi vazhduar, s'ka problem. Kemi vazhduar punën tonë duke kërkuar në mënyrë konsekuente, në respektim të ligjit, sipas hapave dhe problematikave, të kërkojmë respektimin e ligjit dhe kushtetutës. Dhe hap pas hapi, në çdo moment që ne kemi vënë në re padrejtësi, pa rregullsi, përdorimin e dhunës së pushtetit të majorancës, ne kemi bërë të dhunës në ushtrimin e paligjshëm, të pushtetit, ne kemi bërë atë me kërkesa të vazhdueshme duke kërkuar qoftë komisionit timore apo seancat dëgjimore në fillesat tona, në fillesat e punimeve të këtij parlamenti për ministrat përkatës. Nuk ka pasur një përgjigje në mënyrë absolute, përkundrazi, ka pasur një revansh të pashosh, jo vetëm në mos respektimin e ligjit, jo vetëm në mos respektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, por në vazhdimësi një vesh shurdhësi dhe me keqdashje, me dashje për të mos bërë funksional ligjin. Po i referohem që në momentin e parë ligjit për shërbimin civil, që ka qenë përplasja e parë dhe vazhdon të jetë përplasja, vazhdon të jetë përsërimi akoma sot. Mund të themi me gojën plot, më thoni një konkurs që zhvillohet në zbatim të atij ligji, në zbatim të vendimit të gjykatës kushtetuese. Konkurset janë të hapura në mënyrë transparente. Më thoni dokumentat në online në gjitha ministrit. Më thoni atëherë pse në drejtorinë arsimore emërohet drejtoresha e drejtorisë arsimore në Shkodër pa konkurs dhe zëvendësuar para dy javësh. Do mund t'jap shembuj, absolutisht kam respekt për zonjat që drejtojnë, nuk lidhem me personin, ne po flasim për procedurë dhe për shtet ligjor. Më thoni, ne kemi në momentin që doli skandali i serverit, automatikisht me një herë ne kemi reaguar në parlament, në kërkim të zbatimit të ligjit, në kërkim të zbatimit të asaj çfarë quhet sekret, në zbatim të kërkesave ligjore për ruajtjen e të dhënave, sikurse duhet të ishin të ruajtura, ashtu sikurse duhet të mashin. Dhe është flagrant ajo që ka ndodhur akoma dhe sot. Çështje në hetim. Gjykata kushtetuese i njohi të drejtën, e pranoi dhe kryeministri sapo erdhi komisioneri Fyle, tani e pranoi. Po ndërkohë kishte 5 muaj kohë për të reflektuar dhe për ta bërë me dije qëndrimin e tij. Nuk mjaftonte. Në shkuar keni qenë deputete? Urdhroni? Në parlamentin e shkuar. Jo, unë jam për herë të parë deputete. Për herë të parë, dhe sigurisht sillni një frymë të re në
në politikën, në shfrytëtrën në sens civil, po them. Ne kemi bërë këtë. Sepse kujtoj me periudhat e Berishës kur vinin kërkesa në parlament për kështu, edhe janë ne tham që populli ka memorie kolektive të gjatë. Ne kemi vazhduar ta kërkojmë në mënyrë konsekuente. Dhe për sa kohë që ka disa komisione hetimore dhe as për asnjërin nuk ka pas asnjë lloj reagimi. Për sa kohë që ka pasur disa herë seanca dëgjimore të kërkuara dhe ka pasur arrogancë ka ministrat për të marrë pjesë dhe për të dhënë. Nuk është lejuar arroganca, patjetër që duhet. Për të dhënë informacionin e detajuar, për sa kohë që pastaj kjo përkthehet edhe shkon deri në qëndrime ekstreme apo edhe deri në dhunë në parlament, ne pretendojmë që ne po flasim për sa kohë që cënohen çdo ditë dhe ka një revansh të pashoq. E nisëm pyetja ime që ndron. Vazhdon prapë edhe kjo lidhje me parlamentin. Revansh të pashoq. Janë në çështje penale dy deputetët të cilët kanë përdorur dhunë në institucionin e demokracisë, që është tempulli i demokracisë, parlamenti. Me vullnetin e majorancës, e cila e mbështeti prokurorin, edhe u kujtua 21 janari, kur nuk u zbatua urdhri i kryet prokurorit. Parlamenti, jo vetëm nga të për tipologjinë e fjalës, por për ato çfarë po që përfaqëson në bazë të konstitutës, është vendi ku institucioni më i lartë në Republikën Parlamentare. Ne duhet të flasim, ne duhet të debatojmë, ne duhet të diskutojmë, ne duhet të bashkëpunojmë, ne duhet të ndërtojmë, jo për demokratët dhe për të majtët. Por të gjithë shqiptarët. Është mandati, është ajo përfaqësimi, duke qenë institucioni më i lartë ligjvënës, dhe ne ky është mandati jon, ky është detyra jon. Dhe ne këtë duhet ta bëjmë në parlament dhe në vendin ku flitet. Do ta bëni propozim ligjor në raport me penalitetet e deputetëve dhe diskutohet. Për sa kohë që kanë në mënyrë të strukturuar, dhe kjo dëshmuar edhe nga mediat, besoj. E kemi parë disa herë. Parlamenti është i hapur, transparent. Për sa kohë që ka një revansh të orkestruar, kjo është vendi ku pastaj mbyllen hapësirat. Ju personi vërtet që kanë ditur direkt Rama dhunën, përdorimin e dhunës parlament, siç thot zyrtari zoti Berisha. Unë besoj në mungesën e etikës së shprehur nga kryeministri të parë me vesh dhe me sy, dhe këtë e kam parë me sytë e mi. Dhe në këtë besoj shumë, sepse kam qenë aty. Dhe normalisht, për sa ko një akuzën direkte që është nxitje për përdorim dhune nga kryeministri. E besoni këtë gjë? Se ministri, kryeministri pranojnë penalitetet për deputetet. Unë kam parë dhe ne kemi parë me sy. Është në gjykimin e gjithë cilit për të besuar, apo për të mos dëgjuar, apo të dëgjuar atë çfarë ne shohim. Ajo çfarë ndodh në parlament nuk është e rastësishme. Është e përsëritur, dhe nuk ndodh. Jo, është e vjetër. Ju i mbani më seancat, pavarësisht se keni qenë të shkuara. Me libra shtëpie, me fyerje. Po, kujtojmë edhe përmbi tavolina, duke ju hakëruar për ta. Po, zoti Meta, mbajmë më zoti Meta kur ishte zonja Josefina. Në një moment të tillë nuk ka vend. Po, duhet mbajtur mend të gjitha. Duhet mbajtur mend të gjitha. Në një kuvend të tillë nuk ka vend për të folur. Edhe mendoj që majoranca, meqense i ka të gjitha votat, duhet të reagoj dhe duhet reagoj me mençurinë politike që i takon një majorancë për drejtuar. Reagimi është ne zbatojmë ligjin, kërkojmë dëshmi penalitetin. Në qoftë se opozita dëshiron që ligjin ta forcojmë në këtë drejtim, të vi të propozoj amendimet e duhura që ne mos kemi parlament. Ne po presim nga kryeministri i Shqipërisë që të reagojë për të gjithë ato që ne kemi ngritur fuqishëm në parlament. Për ngritjen e komision, për të ngritjen e të gjitha komisioneve vetimore, për vendin dhe zbatimin e të gjithë vendimeve të gjykatës kushtetuese, të cilat nuk zbatohen, për zbatimin e ligjit, për zbatimin e rregullores, për zbatimin e kushtetutës, për pavarësinë e të gjitha institucioneve pavarura, për qëndrimin ndaj dhunës në parlament. Përshim, dhe duhet, ne presim përgjigje nga kryeministri ball për ball dhe nga majoranca, jo me fjalë, dhe jo me fjalë pas ardhjes së komisionerit. Këtu drejt keni drejtë t'ia kërkoni. Se nuk mund të presim që çdo herë që ka një ngërç politik në Shqipëri, një komisioner europian të vi dhe ne duhet arrin që klasa jonë politike po vënojmë edhe nuk po arrim ta bëjmë këtë që në mënyrë të rritemi politikisht dhe të bëjmë me standarde dhe të bëjmë në mënyrë konsensuale duke respektuar njëri tjetrin,
përmes një etike dhe respekti bazuar në ligj dhe në rregullore të mund të ndërtojmë Shqipërinë. Ne nuk po arrim këtë dhe normalisht për sa kohë që ne kemi këtë qeverisje, është kjo majorancë normalisht i takon ne jemi të hapur për të bashkëpunuar dhe kemi dëshmuar. E kemi dëshmuar me një kontribut të vlefshëm për gjatë një viti në parlament. E kemi bërë në mënyrë të devotshme dhe transparente nga ana juaj në parlament. Domethënë ne i kemi të hapura, i ndjekim të gjitha. Unë më kujtohet me një nga kolegët tuaja të Krahut Majt në një debat për arsimin e lartë, i kam thënë që universiteti më divulgativ në Shqipëri është ai i politikës. Dhe ju i kam thënë jeni lektorët më të këqij. Modeli më i keq që merr shoqëria. Jeni të kudo gjendur. Artikulimet e parlamentit zonjë ju besoj kur i keni parë nga jashtë në legislaturën e shkuar, keni qenë shqetësuar, pavarësisht se kanë qenë familjes tuaj politike një pjesë, siç ka qenë familjes tjetër politike. Ajo që po them unë është kjo, që në parlamentin shqiptar, ju mund të referoheni të gjitha regjistrimeve dhe procesave verbaleve në Kuvendin e Shqipërisë, në mënyrë konsekuente, teknike, thelbësore, tematike dhe jo vetëm politike, ne kemi referuar lidhur me çdo projekt ligj që sjell në parlament duke trajtuar me seriozitetin e duhur, gjithmonë duke pasur parasysh misionin tonë si deputet. Jo vetëm të djathtë, por misionin tonë si deputet dhe përfaqësues të shqiptarëve në parlament. Drejt. Pra ju jeni ke pjesa që nuk i sugjeroni diskutimeve në grupin parlamentar, por dhe në institucione kthim në parlament, sigurisht me disa. Ajo që thash, e thash edhe një herë më përpara. Ne, Partia Demokratike. Po me kushte nuk ka marrë veshje. Ne, Partia Demokratike, kërkojmë që në parlamentin shqiptar të diskutojmë, të flasim, të bashkëpunojmë, të debatojmë, të ndërtojmë për Shqipërinë. Dhe kjo duhet bëhet e mundur në zbatim të kushtetuese të rregullore së parlamentit. Është e qëndësishme, ndryshe gjërat nuk funksionojnë. Nuk mundet, ka dhe një gjë, ajo që vëmë re çdo ditë, dhuna parlamentare, dhuna në parlament, dhuna në keq përdorimin, është dhuna dhe ajo, në përdorimin e keq të ligjit, apo në zbatimin e ligjit, apo në përdorimin e maliqit për të kryer si pas aferave të ndryshme, por kthehet vertikalisht direkte në bazë. Dhe me këtë duhet them që ajo dhunë shprehet edhe tek qytetarët, qoftë përmes arrogancës në trajtimin e çështjeve që ata kanë të shërbimit, por edhe apo me heqjet nga puna, që janë një harbutëri e pastër dhe dhunë e pastër në modelin e ka bërë partia juaj përpara, le të themi. Ajo që mund të verifikojmë, më vjen keq, shifrat janë marrëmendëse. Ka shifra, ka dhe fatura nga pastër. Ajo, e dini çfarë po ndodhte? Po ndodh, nuk ka të majtë edhe djallë që heqen nga puna sot. Hiqen masivisht njerëz nga puna sot në kundërshtim me ligjin, dhe jo njerëz që janë futur në 2005 në punë. Ja njerëz që janë futur prej më së 25 vitesh në punë. Nuk ka të majtë djathtë këtu. Këtu ka çështje erdhi me mua në fushat, s'erdhi me mua në fushat, më dha kaq para, më dha kaq para, duhet i kryej punën, duhet i kryej punën. Më duhen kaq vende të lira në këtë drejtori dhe dua të fus kaq vende të lira pune. Kështu funksionon sot dhe kjo duhet bëhet e ditur. Se ndryshe ku po shkojmë? Ku po shkojmë dhe ju mos më thoni mua që është i njëjti, jemi në të ka bërë gabime Partia Demokratike, ka bërë gabime Partia Demokratike. Është e paimagjinueshme që në mënyrë masive mesatarisht racional. Mesatarisht, ju jap shifër eksakte. Mesatarisht të hiqen mesatarisht në çdo rast, në çdo sipërmarrje apo revansh, nëse mund ta quaj kështu, që e kemi një herë në korrike, një herë shtatore, tani do presim dhjetorin, domethënë. Të kemi hiqë masive të administratës publike nga puna dhe po flasim për kryetarin ose BE-s, ku ka një sensibilitet për heqjen dhe për mos heqjen nga puna. Po flas për profesionist. Nuk po flas për të majtë djatë, nuk po flas për demokrat, po flas për profesionist. Dhe në një matje që kam bërë paktën në qarkun e Shkodrës, 55% administratës publike është hequr dhunshëm nga puna dhe ka fituar të drejtën për të paguar apo për të rrëfyer në punë. Bëheni me dhe publik 55% është. E kam bërë publike në mediat lokale, po diskutim, por edhe në nivel kombëtar në disa raste. Okay, për megjithatë, jemi në realitet kompleks i vështirë. Sigurisht ju e dini se tashmë jeni deputete vetë, ju mbështesin për një nevojë pune. Shpresojmë që ligji dhe statusi nëpunësi civil të funksionojë
me respekt. Duhet ketë një edhe këtu duhet ketë një vullnet politik. Ju thatë që duhet një konsensus fisnik, a mund të arrihet se tash jemi jeni vetë pjesë e institucionit më të lartë. Ne jemi në një ngjarë që në një situatë Shqipëria është një situatë të vështirë. Pa dyshim ka qenë për 23 vite. Jo, jemi në një situatë më të rëndë, sepse nuk kemi vetëm një front, që do thot ekonomia, për shembull. Ekonomia është një front, është një front i rëndësishëm për cilin duhet punoj jo vetëm qeveria, por e gjithë klasa politike. Kjo është një. Por ne po na shtohet në mënyrë të qenësishme na shtohen të drejtat e njeriu, në mënyrë që të qenësishme na shtohen problemet me rendin edhe me qetësinë publike, në mënyrë të qenësishme na shtohen problemet me mirë funksionimin e parlamentit, në mënyrë të qenësishme na shtohen problemet me mirë funksionimin dhe fuqizimin. Kjo vjen edhe nga fakti që deri dje ishin në pushtet dhe nuk i shikonin pjesët e errëta të problematikës shqiptare. Ka pasur probleme, un po them që në mënyrë të qëndrueshme problematika e agravuar në trajtimin dhe në cënimin e institucioneve të pavarura me kushtetut. Do të thënë, janë hapur aq fronte lufte. Lexoj në Nacionali, ka mundësi të ketë marrëveshje konsensuale midis palëve që ne kemi një politikë bërje të standardit, ju jeni një familje tradicionale në Shkodër. Ne atë kemi kërkuar, Po jo me telefon prishëm nga jashtë. Jo, unë flas publikisht dhe ne po flasim publikisht. Ka komunikim me njerëzve, por publikisht po flasim publikisht. Komunikimi politik është edhe me negociata të pazëshme. Në komunikimet e Partisë Demokratike nuk është se erdhën masi plasi. Që sa më ta quaj kështu. Unë dhe gjoj që ka përgjësi edhe Partia Demokratike përçando. Ne kemi vazhduar të bëjmë thashtë dhe njerë në parlament në mënyrë konsekuente. Në çdo seancë parlamentare ne kemi thonë, hajtë të bëjmë komisionin hetimor. Ne kemi kërkuar dhe kemi zbatuar dhe kemi kërkuar të në gjykatën kushtetuese është fituar, pra kemi kërkuar që ta bindim, domethënë kemi përdorur të gjitha instrumentat ligjore për të pasur një bashkëpunim dhe kjo është një mënyrë për të kërkuar këtë. Është një mënyrë që duhet të ruajtur në stoicizëm për të realizuar, sepse është handikapi më i rëndë i shoqërisë shqiptare komunikimi midis palëve. Deri dje ishte opozita e djeshme e cila ishte jashtë institucione, sot e keni radhën ju, edhe kjo do të cielli pa dushim asë gjithë një. Situata sotshme është pra krasushme me situatë që ndonjë njërë ka pasur. Unë e krasojnë, ku duke më thënë pjesë e palëve. Ka pasur, unë kujtoj që opozita nuk mori pjesë. Për të drejtën e votës, dhe ata, ju akuzoni vjetën e votës. Nuk ishte lidhje me miratimin. Si pas jush, po ata e lexonin në mënyrë tjetër. Nëse ne po flasim tani pas, ka kaluar goxha kohë dhe tani mendoj që bëjmë një refleksion më të pastër. Klasa politike pa diskutim që ne mund të bëjmë një reformë në drejtësi, nëse do jetë gjithë përfshirës edhe klasa politike do të jetë dakord për këtë gjë. Ne mund ta bëjmë këtë gjë. Ne mund të bëjmë një administratë publike të pavarur nëse ne do të kemi pa diskutim një konsensus politik të rëndësishëm për zbatimin e ligjit. Është shumë e rëndësishme për të ndërtuar ligjet mirë dhe për të pasur zbatime të mirë të ligjit. Nuk mund ta bëjmë atë nëse ne përdorim diktatin dhe dhunën. Është jashtë rrugës të përcaktuar në procesin që ne kemi nisur atë të integrimit. Shumë faleminderit dhe ju uroj shumë suksese. Ju faleminderit ju për mundësinë gjatë artikulimit tuaj. Shpresoj sa më shumë nga ju dhe në opozitë edhe në krahun tjetër. Ju faleminderit për mundësinë. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues që ndërtet me ne, bashkë shihemi në emisionin e radhës. Mirupafshim. Faleminderit zonë. Suksese.